ABC ka zbuluar emrin e ekzekutorit të biznesmenit Edmond Papa. Vrasja ndodhur në 16 dhjetor të vitit të shkuar në një lokal në zonën e Selitës. Ai është ndryu bode, ky që shihni në këtë foto. Dyshohet se është larguar më njëherë nga vendi, ndërsa policia e ka shpallur në kërkim ndërkombëtar. 44-vjeçari është nga Berati. Ai ka mbajtur më parë emrin Edvin Bode, por e ka ndryuar për shkak të problemeve me drejtsinë. Ai së bashku me Alban Velon, I cili tashmë është arrestuar, dyshohet se kanë marrë pjesë në vrasjen e biznesmenit Papa. Velo u prangos ditën e 31 dhjetorit në aeroportin e Rinasit. Ai ishte larguar drejt Francës 4 ditë pas vrasjes. Këtë të martë, Velo doli përballë gjykatës, ku njohë me masën në arrestit në burg. Në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura, Velo mohoi akuzat, duke thënë se nuk ka lidhje me ngjarjen. Pavarësisht pretendimeve, gjykata ka pranuar kërkesën e prokurorisë, që paraqiti si provë kamerat e sigurisë të sekuestruara në zonën ku u ekzekutua Edmond Papa, si dhe një sër përgjimesh telefonike dhe ambientale. Nga kqyrja e pamjeve, rezulton se këta dy persona kanë mbritur me mjete të ndryshme pranë vendit ku krye ekzekutimi. Pas krimit janë larguar të dy me mjetin tip Audi, që është sekuestruar. Hetuesit kanë dyshime se vrasja e biznesmenit Papa, që njihej edhe për shkuarën e tij kriminale, mes Greqisë dhe Anglisë, mund të ketë lidhje me përplasjet mes anëtarëve të grupeve kriminale në vendin tonë. 30-vjeçari Velo ishte mik I afërt I Aleksandër Sadikajt, I cili mbeti I vrarë nga një shpërthim I telekomanduar, teksa po lëviste me makinën e tij në hyrje të Tiranës në qershor të vitit të shkuar. Alban Velo është djali një efektiv I policisë, që ushtronte detyrën në komisariatin numër 4 në kryeqytet. Dilaver Velo, me gradën inspektor, është pezulluar nga detyra pas arrestimit të birit dhe ndaj tij po zhvillohen hetime nga Drejtoria Standardeve në Policinë e Shtetit.